Duke pas parasysh apelin që është bërë nga kjo familje në televizionin lokal Puga Televizion dhe me gjerë, dhe në saj të veprimtarisë që bën kjo televizion për mbulimin dhe gjetjen e familjes në nevojë, Mufti Njarë dhe Kuk, bashkë me disa përkrahës të tjerë, Komiteti Musliman, mendojmë që me ndihmu këtë familje me veshmatje, ushqime, për pak kohë, shpresojmë që inshallah jashtë gjithë pranë një kjelkjonim e jona, bëjmë apel të gjithve njerëzve të anë pukjanëve, pa dalim feje që të animojmë një i tjetërin, të animojmë familjet të tjela, sepse për në kësa jetë nuk i miret gjanë, kësa jetë i miret njërësia dhe ku jemi bashku me një i tjetërin në halë dhe në gëzit. Pas kosh nuk i karon e men ne si në pshatë si jena. Unë i mos zoti si u karon e men për marë në avonim.